shuma që qeveria shqiptare me këto dy burime ka vënë dispozicion të transformimit rrënjësor të sektorit të ujit është mbi 1 miliard euro. Fakti i fundit që ishte si pika që ka përmbysur këtë kupë është fakti që ne rrisim investimet, ju rrisni humbjet. Po marr kampionin Bashkinë e Vlorës 78.9% humbje duke paguar si punonjës ujësiell tash njerëz që s'kan lidhje fare me profilin, fare. Madje deri edhe njerëz që nuk janë fare në Shqipëri. Dhe Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës do ndërhyjë më një herë për të riorganizuar komplet gjithë sistemin. Me themel. Këtu jemi në kushtet kur po kërkojmë që të ndaloj kjo hemorragji, papërgjegjshmërie dhe të ndërpritet që vazhdojnë i pandërprerë me kosto maramëndëse për shtetin dhe me kosto jo të vogla për qytetarët. Pjesa dërmuese e bashkive janë në shkeljet ligjit. Por, ajo që është më e rënda është që kur vjen puna për të marrë përgjegjësinë, përgjegjësinë delegojnë tek qeveria. Me këtë tabel të humbjeve, aty përgjegjësia duhet të jetë drejt për drejt, që nga drejtuesit do të kërkojmë dhe ndihmën e partnerëve tanë për të bërë një proces rekrutimi serioz për ndërmarrje. Duhet të kundërveprojmë për të vendosur një digë që si fillim humbjet mos thellohen. Javën e ardhshme, ministria do të jetë qark për qark me të gjithë kryetarët e bashkive dhe do të vërë përpara planin si do ndryshojmë. Duhet nisë një kapitull i ri dhe këtu s'ka politika sociale me hajdutrin e rjetit. Do të ndërhyjmë dhe do të lutesha shumë që askush mos bëhet pengesë që sistemi të ndryshojë. Shfrytëzuesit e gurorëve do ta kuptojnë që ose do vinë tani dhe do nënshkruajnë marrëveshjet e pyllëzimit, ose të gjitha do mbyllen pa kthim.